Wait a minute. Can you do it? Who are you? Can you do it? Parasysh, arma do mbahet gjithmonë në drejtim të tabelës, jo majtas djathtas, jo mbrapa me armën, pra nuk themi me armë dorë. Po. Dhe pasi mbarojmë, e lëshojmë armën mbi band ose gjatë qitjes. Për çdo problem, për çdo gjë, arma është në prapa aty dhe mund të më pyesësh mua për çdo gjë. I me dorën e djathtë a me dorën e majtë? Me dorën e djathtë. Okej. Është bosh. Dorën e djathtë do përpiqemi ta mbajmë sa më lart. Mos ke hapësi. As Again, këtu, you right as or left këtu. handed? Gishtin e madh të shtrirë përpara edhe gishtin tregues jo në këmbës që në fillim, por jashtë. Dakor, jo këtu. Këtu. Okej. Like this, right hand. Se dora aktive. Të katër gishtat mbështesin këta të tre dhe mbështetet mirë. Gishti i madh i shtrirë përpara dhe i ngjitur pas armës. Këmbët janë pak të hapura sa gjësi e shpatullave dhe krahët i shtrim përpara. Mirë dhe ulemi pak për përpara dhe mbyllim njërin sy. Me syrin dominant do shikojmë këtë pikën që kemi këtu përpara, në qendër ose pothuajse në fund të kësaj U-së këtu. Dhe e gjitha kjo, nga syri dhe shinjestra dhe deri te tabela, duhet jetë në një vijë të drejtë në qendër të tabelës. Dhe gjëja e fundit, kur jemi gati, e futim gishtin në këmbës dhe e treqim këmbëzën nga dalë, me mesin e mollzës. Dhe pasi mbarojmë, si shtam, e ulin armën E lam mbi poshtë. Në rregull. E kuptoj. Besoj se Në po. gjithë pa qartë? Jo. Okej, vendosim ku vjet? Sa fishek? 10. Kjo është secure. Siguresa. Okej. Duhet ta shtypim. Okej? Këtu. Po. Ë, Pak më lart këtë gishtin. Okej. Këtu. Përpara gishtin e madh. Okej, super. Këtu. Afro dhe pak më përpara. Këmbët pak të hapura, krahët e shtrirë. Mjafton të përkulemi pak dhe marrim shinjestër. Pikën këtu e shikojmë në qendër të kësaj uzë. Drejt tek e kuqja e tabelës dhe e treqim këmbën nga dalë. Jo, mos i se po gjuan. Hey, that's pretty good. Një e ke nxjerr jashtë. Oh. Edhe diçka tjetër. Pasi gjuan, është mirë që ti mbash drejtimin. Mjafton, mund të pushosh, por duke i mbajtur pozicionin. Sepse është më keq për shembull kur përpiqet të shikosh a kam kapur apo s'kam kapur. Tani, një tjetër. Oh, vetëm kaq? Janë edhe dy të tjera ande të njëjtat janë. Të njëjtat? Po. Nuk ka nga ato më të mëdhaja? Kemi pasur, por Ne, po, në një pjesë. Kjo e ka me shinjestrën me 3 pika, duhet i shikosh të treja pikat në të njëjtën vijë tek e kuqja e tabelës. Au. Një, dy, tre, katër. Prap me këta. Prap? Okej. Dhe përpiqu ta treqësh këmbën sa më ngadalë. Okej. Mission failed. We'll get 'em next time. Qa po bëj? Jo, nuk e ke di, ndonjëherë e bën pistoleta. Ah. Kjo, akoma e bën. Jepim? Ok, tani mbaro. Trupi që drejt, gjun pas, do të thënë pak i përkulur për përpara. Shiko, më i mirë sa ata çuna. Nuk është nevoja që ti shtrëngosh fort fort. Okej. Sepse merr trupi automatikisht marrin dridhje edhe krahët. Jo shumë të shtrirë përpara të tensionuar. Thjesht i shtrin përpara. Edhe Atëre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej. Prap po me atë tjetrën. Në rregull. Ja ti vendos dhe një letër tjetër. Mbaruam ta. Po ato të tjerat një lloj janë? Është edhe njëra që është tjetër, ja ta marr me që mbaruam. Ta marr atë tjetër ta provosh. Po. Orion, ta marr atë. Si e kishte emrin ajo e para që gjuajta? HSXDM Elite. Po ajo e dytë, po e E dyta dyta HS Echelon. Echelon. Springfield. Po kjo? Kjo është HS SF19. Jepu. Përpiqu të shikosh sa më drejt të treja pikat edhe këmbëzën sa më ngadalë. Merr frym, e nxjerr frymën dhe pastaj ndalon. Gjuan 2-3 fishek, merr frym, nxjerr frymën dhe ndalon. Okej. Qa ka kjo? U hap sepse Është mbaruam. shumë e fortë? Kishte më shumë fuqi. Po. Duket si. Sepse dyta e kësaj është pak më e gjatë se ato të tjera. Ah. Prandaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do e bëjmë dhe njërë me atë të parën, me atë që ishte e lehtë. Ta provoj ta vë unë njërë? Po. Shtype një pak me gishtin e madh këtu. Po. Do pak fort. Funksionoi. Thjesht do pak përqendrim Po. edhe praktik. Okej, 9 në tabel. edhe njërë, herën e fundit. Me këtë? Po. Okej. Do ta provoj më larg. Më larg? Mhm. Okej. 15 metra atë. Mhm. Tu përpiqu të përqendrohesh pak më shumë. Ta treqesh këmbëzën shumë ngadalë, pothuajse të presësh që arma të shkrep vet, jo ta shkrepësh ti. Okej. Jepi. Mos u ndikon nga të tjerët që gjuajnë atë. Okej. Më dogje. Shikojmë çka kam bërë. Oh! Edhe një tjetër e ke këtu pra. Oh! E pas kam, e kam vrarë fare. E kem ne. Që? 3 4 5 E, 6 mos kam bërë gjë. Një e ke këtu si është të thash. 8 9 Pak të 2 6. E kam vdekur. Pa tjetër që kam. Do ta bëjmë dhe një me 25. Jo, me 20. Ja ti ve një letër tjetër. Okej. Wow! Qa sporti, qa më bëri? Ke ndonjë kanal në YouTube, ndonjë gjë? Po, postoj kështu për qef. Tani. Tani thjesht përqendrohu. Më ngadalë. Okej. E ka për kuqe. Eee! Nuk e heqet kuqe. Wow! Wow! 2, 3, 4, 5, 6 Okej, nga 10. 6 janë, do me thënë, Okej, këtu Në trup. hajt ma. edhe kjo vdes. Oh, më pëlqeu kjo. Shumë, shumë faleminderit. Të lutem kënaqësi. Shife. 20 metra? Wow! Ke ndjesi. Atëherë në total 70 fishek. Shumë, shumë faleminderit. U kënaqa shumë. Pafshim. Edhe ju. Jam tore for E, wow, e pe? E brava. Ka rezultat, ka rezultat. Pafshim. Mirë pafshim. Unë shumë shumë mirë. Kam ardhur dhe më përpara këtu, më pëlqen. E kam vrarë dhe më përpara. Sa? Sa të duhet më thet? 2000? Oh, shumë shumë faleminderit. 6 76 6 ba 60. Ba 60 dhe thjesht më kthe 40. Shumë faleminderit. Pafshim.